Ky është Fawadi, një gazetar afgan nga Kabuli i cili vetëm 2 ditë më parë ka mbërritur në Shqipëri dhe është strehuar në njërën nga godinat të qytetit studenti. Për shkak të profesionit, ai dhe bashkëshortja rrezikoheshin nga talebanët, ndaj me njëherë pas nisjes së konfliktit, ata kërkuan largimin nga vendi i tyre. Që kur mbrita në Shqipëri, u ndjeva më i sigurt për veten dhe familjen time. Unë dhe gruaja ishim në rrezik pasi talebanët mundan sulmonin për shkak të profesionit. Familjarët e tjerë dhe miqtë janë ende në Kabul, ata janë në rrezik, ndërkohë që jam i shqetësuar për ta dhe mundohem të komunikoj aq sa kam mundësi. Fatkeqësisht nga sulmet në aeroportin e Kabulit kam humbur disa miq gazetar. Është e dhimbshme në fakt. Talebanët janë të rrezikshëm dhe po shtrihen ende më shumë. Po rritet rreziku atje, ndaj nuk mendoj se kemi më të ardhme në Kabul. Ne synojmë Kanadan edhe pse në Shqipëri gjetëm shumë mikpritje. Edhe Fatima Ibrahimi është vendosur përkohësisht në Tiran, ajo thot se tashmë ndihet e sigurt, por ka humbur kushërinjtë e saj në Kabul, ndërkohë që pristin të largoheshin nga vendi. Punoja si financiere në një bank në Kabul, ardha këtu është një sfidë më vete, por përshtatemi sepse të paktën jemi të sigurt. Unë nuk isha dëgjuar shumë për vendin tuaj. Unë jam me familjen këtu, por atje kam miq dhe ata janë në rrezik vërtet. Dua të shkoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e të ndërtoj jetën time atje, larg luftës. Ashtu si këta shtetas afgan, janë me qindra të tjerë të ardhur nga Kabuli dhe që janë akomoduar në qytetin studenti, si edhe në disa nga strukturat hoteliere në Durrës.